Një tjetër ditë e tensionuar në Itali si pasojë e grevës së taksive në të gjithë vendin. Protesta kombëtare prej 48 orësh ka krijuar kaos dhe probleme nga jugu në veri, ndërsa konfirmohen se janë 90% e taksive të vendit që marrin pjesë në grevë. Nuk ka pasur taksi në vendet e tyre, por as në stacionet hekur udhore dhe aeroporte. Arsyeja kryesore është artikulli 10 i projekt ligjit për konkurrencën që si pas taksistëve delegjitimon sektorin në favor të shumë kombëshve si Uber. Në qytete të ndryshme, taksit janë vendosur në radhë dhe kanë hedhur parulla kundër kryeministrit Mario Draghi dhe qeverisë italiane, të cilët nuk pranojnë të lëshojnë pe për këtë temë. Ministria e Infrastrukturës theksoi se ekzekutivi nuk ka ndërmend të heqë dorë nga artikulli 10, por është gati të bisedojë për të sqaruar më mirë projekt ligjin. Në Rom ishin më mira taksistët që kanë parakaluar në rrugët e kryeqytetit duke paralizuar trafikun. Një pjesë e tyre u vendos para ndërtesës së qeverisë dhe hodhën shishe plastike. Nga Milano në Genoa, nga Torino në Palermo, protesta nuk ka ndaluar. Shumë turistë të huaj u shprehën të zemëruar, por edhe italianë që përpiqeshin të shkonin në destinacionet e tyre dhe vendet e punës.